ish kryebashkiake gjirokastrës Zamira Rami, e cila ka drejtuar bashkinë e këtij qyteti si përvajsuese lëvizjes socialiste për integrim, po hetohet nga prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Dosja ndaj Ramit mësohet këtë mbritur në tavolinën e prokurorëve të SPAK-ut nga kolegët e tyre të prokurorisë së gjirokastrës, të cilët kanë shpallur mos kompetencën juridike dhe këtë çështje ja kanë referuar për hetime të mundshme prokurorisë së posaçme në Tiranë. Zamira Rami ka drejtuar bashkinë e Gjirokastrës nga viti 2015 deri në 2019 dhe në këto kushte, sipas argumentimit të prokurorëve, ajo përmbush kriteret e funksionarit të lartë shtetëror, gjë e cila ka sjell transferimin e dosjes nga Gjirokastra në Tiranë. Zamira Rami është kallëzuar nga dy qytetarë për akuzën e shpërdorimit të detyrës, pasi me vendim të ish-kryebashkiakes Rami janë prishur disa objekte private. Rrëzimi këtyre objekteve është kryer pa marrë një vendim shpronësimi për këto pasuri, dhe ende nga ana e bashkisë Gjirokastër objektet e prishura nuk janë shpronësuar nga buxheti i bashkisë. Pronarët e këtyre objekteve janë drejtuar prokurorisë me një kallëzim penal dhe pas nisjes së hetimeve Rami është marrë pandehur dhe dërguar në gjykatën e Gjirokastrës për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Gjatë seancës paraprake, gjykata e Gjirokastrës ka vendosur të kthejë çështjen penale ndaj Zamira Ramit për rihetim, duke i lënë prokurorisë disa detyra për të kryer. Por prej gati njave, prokuroria e Gjirokastrës ka shpallur mos kompetencën dhe çështjen penale ndaj ish-kryebashkiakes Rami ja ka kaluar për kompetencë dhe hetime të mëtejshme prokurorisë së posaçme në Tiranë.